Me e papo së mbajt me dyrë të mbyllura në Bazilikën e Shën Pietrit dhe për erë të parë në një shekull, vendi ku besohet se u kryzua varos dhe më pasë rinjallë Jezu Krishti, nuk u hapër besimtarët. Miliona katolikët redhë botës i festuan pashkët në mënyrë të pazakont këtë vit, nërsa gati gjysma e popullësisë botës është në izolim për shkak të pandemisë e koronavirusit. Predikimin tradicional gjatë meshës e pashkëve kreu i selisë shend, e zëvëndsoj me një minut heshtje, për balë emergjensës shëndetsore që ka përfshirë botën. Edhe mesajin urbi e torbi, besimtarët nuk e ndojshën do të në sheshin shëm por për mes platformave mediatika. Krishti shpresa ime unë gjallë, tha papa, në fjallën për qytetin dhe botën. Krishti esperanza... shpresa ime unë gjallë. Ajo është një tjetër lojë së mundi e njitëse, e cila transmitohet nga zemra në zemrë, për gjdo një rishë që pretë lajimin e mirë është një mesaj shprese, por jo një formul magjike që i bën problemet të zhduken. Rinjallja e kristi tregon regon fitore në dashuris në birojnjën e së keqes. Papa kërkoj solidaritet global në luftën kundur pandemisë dhe lehtësim të sankcioneve dhe borgjeve nda i shteteve të varfra, e gjithashtu armë në të gjitha konfliktet. A i parlej mëroj bashkimin e Europian se rezikon të shpërbërjen, nëse nuk da kortsojnë mënyrën se si të ndimon të në rimë këmbje në rajonit, Në vigjilje të pashkëve mbrëmjene sështunës, papa u kërkoj qytetarve të mos bjen prej e frikës dhe të bëhen lajmëtarë të jetës në një kovë vdekje. Gjithashtu të me pranin e mjëra besimtarve në Jeruzalem, u zëvëndsuan me një shërbes të vogël nga disa priftëri në kishën e varit të shendë. Arqipeshkvi Pir Baptista Pizabala tha se pavarësisht shenjave të vdekjes kudo në botë, jeta do të triumfojë.